të dyja jemi kaq jashtë kësaj bote. Sa s'besoj se do t'jemi brenda ndonjëherë. I ki folë që superior. Folë si i barabartë. Ka s'ka lek, është femën fonditës. Mami, jo t'ishte... Institut. Gjen kesë se silër që këshojnë krejtë si i bjë. Qa theti? Që da zhjidhje ti? Kush s'ka ardhë thonë për lekte për të rritë të sotë, më thuj. Gje i vend ku të futesh! Sa njerë nësë po mbet për ti? Unë mami punoj për këto, se sa të bim dur të aty në kalamaj. Qëfar ke dashur ke marrë? Ti, shoferi ri. O si kur Sara dhe Boj keni të lidhe? Se jemi këtu? Digjë ti për këtë? E bëndat? Fëshimi është pasens. Lasi. Dashni urejtje. Kishë dhe pak më dasha mirë se ndaj Sarës. Si më dije mund që ti vazhdojnë akoma të më dënosh. Ti të e vetëm seks në? Ti pyte vetën a jetë po. Që edhe ti bashkëfajton vrasje. E erë shansën e fundet. Gudua fro këtu punët dhe të vrasë me duart e mija. Por në fikjën lidhe me Nikon. Digje se ku mund të gjithë. Dhe ku e dinda i tjetër kur i këtë roja? Ku e dinda i? Për ke punën? I answer. To one boss only, baby. Nëse ti s'do luftoj kundër mirë, kjo nuk do të ndodhte. Ku mund t'in kaj? Së shpejti në Top Channel.